Mirë, do të shkojmë dhe njëherë me Dash Sulën në një lidhje për të vazhduar bisedën. Po, Zoti Sula, jemi bashkë për sëri. Urojmë që këtë radhë mos të kemi shkëputje teknike, mund të këfjalla për cilin ju po komentonit edhe kryeministrin. Po, nuk të lem mazhëranca, më sabotojnë mazhëranca, është gjë të mundshme, po mos ketë transparencë, mos ketë informacion. Jo. Zero ndryshe. Mediat mbeten opozitarët për jetëshme, nuk ka rëndësi kjo. Po. Normal. Po thonit? Po thoja dhe po shpjeguje që po, duke patur parasysh që sot është dita për çdo shqiptar që jeton në fshat, që është mbi 40% e banorëve që jetojnë në fshat, edhe një buxhet i cili këto trumbetojnë me kaq masim për 8.2 miliard euro, dhe ndërkohë i japin vetëm 40 milion euro bujqësisë dhe blegtorisë të cilët të mbështeten, në një kohë që e kam thënë herë tjetër, Maqedonia ka 120 deri në 150 milionë euro, 100 milionë euro ka Kosova, që ka dy herë sipërfaqe tokë më pak. Në një kohë që bujqësia gjeneron 20% të vendeve të punës në gjithë sektorin dhe jep 18% të produktit të brendshëm bruto, në një kohë që i kthehet mbrapsht vetëm 0.2%. Po pse ka ishte pa organizuar ndoshta edhe fermerët, sepse ne kemi patur herë pas here protesta të tyre, por nuk do thonim një protestë e cila ishte një niveli masiv që do të trondiste për shkak si të ishin pensionistët. Po, unë do të shpjegoj, nuk i shpjegoj do të tu në këtë moment, po kam në fjalën timi që kam ditën e nesërme, kam përgatitur, kam bërë një studim, si pas të dhënave të instatit dhe të dhënave tjera të institucioneve shtetërore, edhe si pas atyre, se po tjetë, po mund tjetë edhe më keqë situata, po ju garantoj, do shihni çuditëra, flasim për mira, krerë, si që bësh popullimi i njerëzve, është bësh popullimi i baktive, që do të thotë, mjel, fshatarët nga sytë këmbët ikin, që ku di presësh më, nuk ka më, ato që kanë ngjelle për fshatët, shketet janë gjithë mosha, po thuj se mosha dytë pa diskutim, po drejt moshës tretë ose mosha e tretë, që sa reagimi ka, kanë gjithë rrugën e zgjidhjes ikin. Muaj një pjesë punojnë në Greqi, ato periudha, për shembull periudha e vjetës ulliri tani në gjithë Shqipërinë, aty ku ka ulli, po të garantoj që është 25.000 lekë deri në 30.000 lekë Itali dhe ullit po bien tokat prapë s'ka njerëz për të vjelur. Është qartë. Kryeministri tha në podcastin e tij të fundit, nuk e di nëse keni dëgjuar me që bëhet krahasimin me Greqinë që në Shqipëri paguhen më mirë se sa Greqia, përse duhet të largohen, përse duhet të shkojnë atje. Ke një koment? Po mua m'pyet. Po për kryeministër, po kjo tallje më mërë, kjo rren e modhe. Ure, unë i përpërzoj njëtë, përpërzoj në to. Sa shtu më thallë njëre i dite, jo, ta, atje, unë jam me majtë, por problemi është ta që nuk di gjarama që anot poshtë, atje, e nuk di shokun veri dhe shumë, si i bën shokun me metë, kësë është një kohët para vite 90, a kupto që ku kemi përfunduar ne. Problem, po flasim për shifra, po ju them ajo që përpunë i partë treshit. 1.288 milion euro i partë treshi merë Serbia. Ndërsa ne 0 euro. Sepse u pizullua 126 milion që dhe ishën përgjohje për fshatin, sepse i bon parat të fshatarë dhe direktorë, i bon la që tulla. Palas, gjithë lalzit, anej në për, që është anej në për jugën e Shqipëris, në palate, edhe në vend që shkojnë ke fermerat, shkojnë ke këto që ndërtojnë vila. O e kumëtojnë, o amigu im, këto kanë humbë gjëllojë arsye më të, o këpëton që këta janë bëhet, o zotë i madhë. U mund të thëmë një detaj ty, që e bërë pyte dhe ministrit të financave, i devijoj e, a i dini që jemi i vetëmi shtetë në gjithë rajonin që nuk kemi pet skanë, e dishtë pet skani është një aparatur, e cila personet e cilët, ja për të shpikojnë, personet e cilët identifikohen me tumore, që në Shqipëri janë 6.000 veta, bi 6.000 veta në vit që identifikohen, dhe që ka nevoj për të bërë PET skanin, dhe shëndetësia falës e Edi Ramës e ka 0, dhe këte e bënë vetë një spital privat. Nuk po logarisë 6.000 veta, po 3.000 veta të shkojnë i thutë 4.2 milion euro në vit. A kupton që shkojnë ke privati në një kohë që aparati bënë 350.000 deri në 500.000 euro, që i bi rroga një muaj gjysë e deputetve. Kjo në realiteti. Është të mërshme, më kupton që të bëjnë do mërë. Të të lënë të vdesë është aty mërë. është bërë grope zezë onkologjiko. Të thotë, kemi investuar për që kanë nevojt njëzit, për lale lule, për buguri, për të bërë parula, për ato muret e spitalit. Po pse beson, pse beson që njerëzit nuk kanë sy për ta parë kësi gjë? Përse njerëzit aty janë koshient, nëse duan, ngrihen edhe reagojnë.
ti e i ri, në moshën e mos gaboj 30 vjeç ai, s'ke jetu kohën e Verogjës, punë që e kemi jetuar. Se kam qenë adoleshent në kuptimin kur flasim... Po Sulja, s'po ka diferencë më koha se të njëtët politikan kemi. Në të kohë, për 5 vit. Jo, ka shumë diferencë. Më gjohë më kujtesë, ka shumë diferencë. Kam, jo. Edhe fëmija im tani që është goca ime, djali im, kur i tërgojëm për kohën e komunizmit, shumë, po pëse zgresh e një babë, po kujtja mbatë e babi, thësh. Edhe në kohë, kështë kujtja basët, më kujtja njërës, më të shpia. Këto të vinë këshpia, presin ndimën, sërgjënosin, këto thonë, demokraci, mjafton të lapësh, po përbone vërprime tjera të censuroj me gjithë formë, me gjithë mënyrat. Po kjo pra, sepse edhe 90-ën, këshu e erdi kjo punë, heshtim gjithë, hesht, 90-ën pasaj të rojë zvarë, e thonë jemi gjithë bashkëfajtarë, gjithë bashkëvujtës. Këshu do 90-ën këtu Shqipëri, ikin për ditë, për ja, për muaj, për vitë e njerëzit. Pse ikin do, ikin nga mira, për ikin nga keqa. Tu janë njerëzit. Ne nuk po jetojmë të hënda një. Po kjo është shqiptari, më është vranë nervi, është dhunua, është më përdor temi përdhunuar, intimiduar në gjithë format. Ku të dalin pensionistë shkret, aj sa janë. E administrata që është fryrë, ka një kanë gjetë, kemë të tjerë ti. Ja dhe ato që bëjnë trafik, droge, kokaine, këto janë njerëzit. Ne rebelit që flasim, pasaj kemi ngell pak, kjo pra problemi e rejë kemi qëkërisë. Ato produktet që kishit marë në parlament, ku i dërguat apo i kishit bërë pazar për ditën? Ato produkt... Po ku të lëjnë mrena ato më të keqen? Dere këtë dera aty, ku të lëjnë të mrena? Të stënë celular mrena? Ore, a manë ma qatë të sushë, mërti, këto kanë humë gjëlloj arsimë, nuk janë njërës, mërë, këto është putë në realiteti. Këto nuk e di nga vjen qumshin, nga vjen lakra, nga vjen preshin, nga vjen domate, gjëna, këto kujtojnë, se kujtojnë bodë laborator, si shbodë laborator, këto di se bodë laborator, si shbodë laborator i kokainës, se për këte i di mirë to, që vjen nga Venezuela, Kolumbia, gjitha, sepse, këpëton, këj vjen, se dhe era pra nëjë karon, letë qason këto, sepse futët tonelata kokainë, legu pisët, ndërtojnë të ato të kula gjëra tjera, dhe thonë pasaj, jepo, kemi jeshune, kemi ullë borgjën. Që borgjën ke ullë, ka vete erë 98, që të prodhimi matu, ku është prodhimi këtu? Do kemi mundësi që të bëjmë përsëri... Po, ne do kemi mundësi që të bëjmë përsëri bised, sepse tani do më duhet që të kalojt e njarja aktualitetis, se edhe rasti i 14 vjeqarit ka qenë një rast shumë i rënd. Me gjitha të falenderoj që ishen lidhje edhe që bëm një sjarim edhe për protestin që bërë. Po që ka ndodhër, me që ka ndodhër, e ka vë polica mërë, gjdo klase, që ka ndodhër mërë, si ka mundësi, siguria në shkolla. Aman mërë, aman. Po aman mërë propagandë, vetëm, propagandë, rena. Mirë, falimderit Zoti Sulja që ishit në bisedë ditën e sotme.